Shërbimet e komisariatit të policisë numër 2 në vim të punës për parandalimin, evidentimin dhe zbardhjen e rasteve të vjedhjeve të pronës dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të autorëve, si dhe faqe shërbimeve gratës të ngritura për këtë qëllim, pas një pune disa mujore organizuan dhe finalizuan me sukses operacionin policor të koduar sezoni, në kuadër të të cilit u bë kapje dhe ndalimi i shtetësve EM 35 vjeç, SSH 28 vjeç dhe DB 32 vjeç, të tre banues në Durrës, si dhe u shpallën në kërkim shtetësit AR 45 vjeç dhe VO 33 vjeça. Gatërsia e veprimeve hetimore disa mujore ka rezultuar se këta shtetas janë autor të vjedhjeve të kasafortave, sendeve me vlerë dhe shumave të parave në disa banesa. Konkretisht në datë 6/9/2020 në rrugën Nikola Tube kanë vjedhur disa bijuteri dhe një kasafort brenda së cilës ka pasur disa dokumenta personale dhe një shumë rreth 10.000 euro në banesën e shtetasit EA, i cili në momentin e vjedhjes ka qenë me pushime sezonale. Në datë 12/8/2019 në rrugën Skënder Luarasi kanë vjedhur një kasafort brenda së cilës ka pasur një sasi lekësh të konsiderueshme parash në banesën e shtetasit SP, i cili në momentin e vjedhjes ka qenë me pushime sezonale. Në datë 27/2020 në rrugën Ramis Kovaçi kanë vjedhur shumën 7.000 euro në banesën e shtetasit FC. Në datë 30/8/2020 në rrugën Pjetër Bogdani kanë vjedhur bijuteri dhe një kasafort brenda së cilës ka pasur disa dokumente pronësie, sende me vlerë dhe shumën e parave rreth 1.160 dollar dhe 270.000 lek në banesën e shtetasit ES, i cili në momentin në vjedhjes ka qenë me pushime sezonale. Në datë 24/8/2020 në rrugën Marko Boçari kanë vjedhur disa bijuteri në banesën e shtetasit AK. Ky shtetas ishte larguar për 2 muaj me pushime sezonale dhe kur është kthyer ka konstatuar vjedhjen. Në datë 29/8/2020 në rrugën Zef Jubani kanë vjedhur disa bijuteri në banesën e shtetasit AS. Ky shtetas ishte larguar bashkë me familjen për pushime. Me datë 6/2/2020 në rrugën Jazidemi kanë vjedhur disa bijuteri në banesën e shtetasit SD. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar dy automjete, shuma prej 10.000 eurosh dhe një pajisje për bllokimin e valve. Vjen puna e kapjes së personave të shpallur në kërkim dhe për dokumentimin e vjedhjeve të tjera të ndodhura në qarkun e Tiranës, në të cilat mund të jenë të implikuara këta shtetas. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë për veprimet e mëtejshme për veprat penale vjedhja e kryer në bashkëpunim.